Gazetari Leonard Kryqiuku ka thënë se dikush është në sikletë të madhë pas vrasjes makabre të Liridona Ademajt. Ai ka kërkuar nga institucionet vendore që të kenë kujdes dhe vëmendje maksimale në çdo rast. Institucionet e Kosovës duhet me pas kujdes dhe vëmendje maksimale në rastin e vrasjes makabre të Liridonës. Kriminalët duhet të kenë gjykim të drejtë dhe dënim meritor. Shteti dhe shoqëria duhet mi bosi të katër në këtë fazë ku mblidhen dhe administrohen provat. Ka shkruar Kryqiuku në një postim në Instagram. Brëme 29 nëntorit, i gjithë vendi u trëndin nga ngjarjet merruese, ku viktimi ishte 30 vjeçarja Liridona Ademaj. Rasti fillimisht u cilësua grabitje armatosur me pasoj vdekjen, pasi të dyshuarit, Granit Plava, Kushtrim Kokalla dhe bashkëshorti i Sendirës Naim Morseli, kishin inskenuar ngjarjen që të paraqitet si grabitje armatosur. Të dyshuarit janë dërguar në paraburgim për 30 ditë në burgun e sigurisë së lartë në Dyz. Naim Morseli ngarkohet me veprën penale vrasje e rëndë në bashkëkryerje. Granit Plava ngarkohet me veprën penale vrasje e rëndë dhe mbajtjen e pronësi, kontrollës së posedimit të paautorizuar të armës, ndërsa Kushtrim Kokalla ngarkohet me veprën penale marrveshje për të kryer veprën penale vrasje e rëndë.